Lideri i opozitës Sali Berisha u bëri apel qytetarëve të Malsisë së Madhe të mbështesin opozitën dhe koalicionin Bashk Fitojmë të Dielën për të ndryshuar bashkinë dhe jetën e tyre. Sipas Berishës, 14 maj është momenti kur ata duhet të shkojnë të votojnë për të reaguar kundër korrupsionit qeverisjes socialiste të 10 viteve të fundit. Të votoj, sepse kur do njëherë shqiptarët nuk kanë patur një qeveri e cila t'i ketë vjedhur ata gjirë në palcë, e cila ju dyfishoj shqiptarve, qyetarve çmimet, dhe sot se cili për jush, vetëm në rritje një vjetore të çmimeve, nga 10 gjerësimjet, hargjoni një rogë më shumë për të bler ushqimet, dy pensione më shumë për t'i bler ato, vjel nga ju gjysë miliardi euro, nuk ja u këthen, për kundra zja e për klientes dhe vetës ti. Berisha bëri përgjegjës kryeministrin Edi Rama për largimin e shqiptarëve nga vendi. Nuk ka vend më të bukur se Malësia, nuk ka potenciale më të madhe se çka Malësia e Madhe. Pse braktisen? Sepse Edi Rama ka nxjerrë formulën se në Shqipëri nuk vdes kush urie. Por nuk është puna të vdesim urie, se vdek urie s'kan vdek as dkorat më të vështira, puna të jetojmë si njerëz. Lideri historik i demokratëve reagoi nga Malësia e Madhe edhe për deklaratat e shefit të qeverisë Rama gjatë kësaj fushate zgjedhore. Ky është qeveritari i parë që kam dëgjuar ndonjëherë në histori që u thret qytetarëve mos dilin votime. Kaq frikë, kaq tmerr ka ky nga vota e juaj, sa që u thot aman mos më gjuani me votën tuaj, aman mos votoni kundra meje. Berisha u bëri apel banorëve të Malësisë së Madhe të votojnë kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë, duke u shprehur optimist se zgjedhjet e së dielës do të shënojnë triumfin e opozitës.